sado zgjat kjo grev cini të bindun që ne nuk e dim këta edhe në rektorati, na dim diçka. Pa u përmbush kërkesa tona, ne në fakt nuk u kthehemi punët. Dhe më thonë, rektorati është ai cili përcakton këthyrin tonë në vendet e punës, janë rrët 260 punëtor teknik dhe sigurimit fizik të Universitetit të Prishtinës dhe, dhe më thonë, në kuadrë të këti 260 janë edhe 4 punëtor të qendrës punëtore të cilët janë në grevë, kërkesa atyre elementarë është rritja e pagës, ose më mirë të themi nivelizimi i pagave tona me punëtorët të të njëtit profil që punojnë në sektorin publik, dhe më asgjë më shumë asë më pak. Në fakt që nga fillimi dialogimit, rektorati ka tentu, ose në ka premtu se do të ketë një rritje për 15% nga paga, do në që kemi pasur para plakisht, por me gjithate kjo nuk i përmbush asë kriterin elementar dhe punëtorët janë të vendosur që të shkojnë deri në fund, dhe nëse nuk i shihet fundi, atëherë është edhe alternativa tjetër që në mënyrë kolektive të gjithë këta punëtorë do të lëshojnë vendet e tyre të punës dhe do të shkojnë dikun tjetër, sepse kjo fuqi po e ka vlerën më të madhe se sa që e afran rektorati. Paga minimale këtyre punëtorëve duhet të jetë 400 euro, siç e kemi paralajmëruar, pothuajse gati që një vit rresht, sepse ne nuk kemi hyrë atë hak në grevë. Kemi bo kërkes për takime, kemi bo protesta dhe si ma zitha gjasava ata, po themi në aspektin shumë shkurt, ne ka nënçmu fuqin tone për punëtore, edhe nesër dhe të vazhdoj greva, dhe të vazhdoj deri në përfundim të këti procesi, edhe nesër dhe të vazhdoj në këtë formë, pas nesër do të mirët vendim për ndryshimin e strategjisë, do më thonë prapë do të vazhdoj greva, për do të ndryshojmë në strategjinë tonë. Në grevën e kena fillue vetëm për shkak të rriteve të pagave. Ta është i ashtë tenderi kompanive dhe kompanit sigurisht i kam 3 vjetë ose 3 plus 1, i marim tenderit për rektoratit, edhe ne kanë afru një pagë shumë tonë për 15% shka thonë rritet, gjo që e si përmbush kërkesa tona, në krasi me shmime që janë, dhe tash nëse kjo merret në vendim që tash me qitë 15% që në atëherë s'ka kur që pjesa i punë, sepse 3 vjetë me një 15% ku po shkojnë qmimet për çdo ditë. Greve që kemi fillue, jem të pak knaqër me paga, me rritjen që kanë bëhu pëja. Fitojnë të nderin firmat 3 apo 5 vite, bojnë rritje 15%. Edhe na nuk jem të knaqëne me këtë rritje të paga. As ma shumë e as ma pak, dojmë një nivellizim të pagave të punëtorve teknik që jenë të punësum ku adër shtetit. Qa që jenë të kërku edhe në një pagë si ata, se gjithë kënë buhet ka privatizim, mirë po nuk jenë të diskriminum, si kënë Kosovë që jenë punëtort në për kompanija private.